Që po kjo është kushtetuta e Republikës Kosovës, me të cilën mburret edhe Dorsa, edhe ajo partia vetë institucionaliste edhe krejt, edhe këtu është ligji. Këtu është ligji. Këtu është që ka qenë kjo pjesa e kuqe. Ata që e shpifin ditë për ditë. Ditë për ditë në shpifin pa shpif. Kërkojmë më Po të respektoj O Besnik mos i nxej. Jo s'po nxen o Glauk Konjufca, po me shpif për me shpif. Veç pak se ka dhënë se s'pi u pëlqen që pe shpjegoj këto. Jo, lirisht shpjego për Qyre këtu kushtetuta se këta. Besnik, i ke 30 sekonda tu. Dëgjo. Këta i kanë menojnë që i kanë dorë dy armë, të cilat sidomos me vetëvendosje nuk shiten hiç. 17 sekonda. Serbia e para. Serbia, se këtu të dy partitë e përdorin për vetëvendosjen Serbia. Dëgjo. Këtu është, qyre tash ka qenë ligji paraprak. Konsiderohen shtetas të Republikës Kosovës. A je të kuptu që po foli? Procedurat, jo norma. Kurse këtu ua një drejtën e shtetësisë. Është original si kur kushtetutë. Pra, si kushtetutë. Dorsa nuk e ka ditë që jonë kushtetut, nuk e ka pas ditë. E ka shkru strategjisë. Unë e vetë tregova ty që është normë kushtetuese, as po të gjashtë. Jo, po do me ndërprej, po do me ndërprej. Besnik nuk e përmendëm. Besnik, po ju jeni me dëgju me vëmendje, s'bjen që shtu. Lutem, kush e ka? Ju e keni. A e kom unë e randin? E tash unë po i drejtona Glauk Konjufcës. Vetë lëvizja Vetëvendosje është e fundit me na fol neve diçka për patriotizëm. Partia e fundit që i flet aleancës, e fundit ever. Është partia që don me paru. Mos ma ndërprej fjalën Glauk. Po thu Serbi, unë mos ma ndërprej, mos ma hasta ku për me Serbi. Unë s'kam punë me Serbi. Unë veç për kallzoj. Ju jeni subjekti politik. Apo blen, apo blen të përfundoj fjalën. Janë subjekti politik që jeni orë me mashtrimet më të mëdha, me bashkim kombëtar. Ku është bashkimi kombëtar? Me flamurin Lara Lara. Ju jeni ata që keni fol për veri ta ngjet Zoran Gjingjiqin tabelen. Ju jeni ata që e keni bol ligjin për shtetësi, po na regjistrohen njerëz ditë për ditë pe Serbie pa ditë. Tema ekonomia. Uran, 30 sekonda. Uran, 30 sekonda. Qishin zyre. Uran, kush e ka pritur të qishin zyre? Pra të qishin 30 sekonda. Kush ka po? 30 sekonda. Radojçiqin e ka prit, jo mos ta lë. Uran, dhe çka po fol Glauk. Ti mos fol pa lidhje. Ço morë çka po flet. Po çka çka po flet? Po ju jeni çata që jeni të do popullin bre. Çata jeni çata e partia që e shtyn drejt kohën. Ka dha veç mos ma ndërprej fjalën, të lutna. Mos ma ndërprej fjalën. 48 sekonda i more, po. Ky po atë ke prit Radojçiqin. Ramush Haradinaj e ka qit Radojçiqin pi Kosovë. Ramush Haradinaj ta ka pru.